Dimrit mund të jetojnë 4-5 muaj. Tani bletet puna vin. Nuk jam blet për perde, po jam tamam si bletet, jam zanës që mësojnë, që përpichen, që kanë shpirtin për trujt, turizmin e gjelpër, për trujt, të gjitha qenjet e gjalla, por sidomos bletet që janë aq transition. Jem duar të rokitje për bletet e vogla. Mirë se e, të nga tjeta, kryetari i qarkut, të gjithë stafin, të nga tjeta, mirë se e. Tani në qësë se kanë, po, qësë se kanë maru vizitat brenda, e dhe nëmë ka të vërë në të pjesën. E kje fit? Po, jetë jo dhe herë, luni një pjesë, si që kemi qëtë, shkemi. Thank you.